Po, po, ndërkohë pretendimi i vazhdueshëm i opozitës është nuk na miratojnë komisionet parlamentare, komisionet hetimore. Edhe ditën e djeshme zoti Bardhi është shprehur për diçka të tillë, duke thënë madje se majoranca ka ndaluar opozitën që të bëjë misionin e saj. Ju e ndani këtë këndvështrim apo ka qenë përçarja brenda opozitës e cila në fakt ka shkaktuar diçka të tillë? Sigurisht që Rama do përpiqet të bllokojë komisionet parlamentare sepse nuk janë në interesin e tij. Kjo është një luftë e përditshme opozitës e cila duhet të vazhdojë. Ai mund ta pengojë një herë, dy, tre, por këngulja e vazhdueshme do të, pra nëse një opozitë ka konsistencë, ka seriozitet, themi e ndjek rrugën institucionale me korrektezë, me seriozitet, ajo do t'i fitoj betejat e saj në mënyrë institucionale. Mbi gjitha ka rrugë të tjera cilat nuk janë konsumuar, janë kimim në gjykatën kushtetuese. Gjykata kushtetuese mund ta kthejë dhe detyroj parlamentin që t'ia njoftë të drejtën opozitës e cila është kushtetuese dhe parlamenti duhet t'ia japë. Problemi është që kjo opozitë mendoj nuk ka për qëllim që të realizojë të bëjë këto komisione. Kjo opozitë ka për qëllim sepse kjo opozitë do thënë nuk e ka për qëllim debatin, po të shohësh ai nuk këmbgul tek argumenti, nuk këmbgul, pra nuk ka substancë në atë që thotë. Po cili është qëllimi i vërtetë të Dimërtirit, sipas jush? Cili është qëllimi i vërtetë? Qëllimi për vetë, po të shohësh edhe betejat që bëhen në parlament, nuk janë për të mundur Ramën, nuk janë për të përballur me qeverinë, nuk janë për të shkaktuar probleme qeverisë, sepse as nuk mund të shkaktojë dhe ata dinë që nuk e mundin dot. Qëllimi i vërtetë aty është që ata të mundin njëri tjetrin në betejën e tyre të brendshme. Po të shohësh kryefjala që kanë njerëzit e foltorës aty është që ne na kanë mohuar kryetarin e grupit parlamentar, nuk mund të caktoj lider Nikola kush është kryetari i grupit parlamentar, akuzojnë palën tjetër se ata po na caktojnë se kush është kryetari i Partisë Demokratike, këta pra këta thonë që Rama po zgjidhet se cili është kryetari i Partisë Demokratike. Që në fakt nuk po e zgjidh fare Rama, se s'ka lidhje Rama me këtë punë, ne ka zgjidhur gjykata. Rama është detyruar të respektojë një gjykatë të zotit Çuçi ditën e djeshme, i cili tha një bashën se një gjykatë. Po kjo është thjesht tash këtë kështu e njeh KQZ-ja, kështu e njeh gjithë, kështu e njeh ndërkombëtarët, tash këta bën tani kjo është kauza e tyre, pra kauza e tyre vula. Ta vazhdojnë çdo përpjekje, çdo shkaqe që bën para vet kanale fundit.